Shtatish deputet të vëmëro dhe pëmënez duhet të mbroj një shkretarin Trajko Veljanoski nga akuza për organizimin e njarjeve të 27 prilit. Me propozimin e ti para gjukatës duhet të tregojnë atë shëpan dhe dëzhuan të ejnëtën e përgjakshme. Ilia Dimovski tha se atë dit nuk ka marru udhëzime nga skur se si të veproj si koordinatori grupit parlamentar të vëmëro dhe pëmënez. Si antari Komitetit Ekzekutiv të partiz, ata diskutuan edhe për protestat që organizuan atëherë kunder ku platformës e tiranës. Dimovski nuk precizoj nëse më 27 april ka komunikuar me Veljanovskin. Jam dëgjuar me Veljanovskin, përgjitja është po, edhe më 28 april kam pasur kontakte si dhe me deputetet nga grupet e tjera parlamentare. Deklaroj Ilija Dimovski ish deputeti vëmëro dhe pëmënet. Mbrojtja e Veljanoski theksoj se të gjitha provat e diritanishme të regojnë se më 27 april a i ka vepruar ligjërisht. Mendoj se pas këtyre provave, posa qërishte deklaratat me shkrim dhe deklaratat e dëshmitarve të shmë të dëgjuar, nuk ka as një bastje kjo akust të qëndroj dhe do tishte më reale tja jo të, të tërhitjej. Pohoj Elenko Milanov, avokati Trajko Veljanovskit. Prokuroria Vilma Ruskovska theksoj se mbrojta po përpiche të dëshmoj dhe shkaj që nuk mund të dëshmohet për porosin avokateve që ta të tërhejsh akuzën ajo porositi. Avokatët, kur të jenë prokuror, atëherë do të mund të tregojnë se qëfar duhet të bëj prokurori dhe qëfar nuk duhet të bëj, dekleroj Vilma Ruskovska prokurore. Ta akuzuar për organizimin e njarjeve të përgjakshme më 27 april janë ish kretari kuvëndit Trajko Veljanoski, ish ministrat Mile Janakeski dhe Spiro Ristovski, si dhe ish drejtori dësëkës Vladimir Atanasovski.